Të kam shpirt, dhimbje në familjen Arban Osmanit, moderatorja hum njeriu në shtrejnët. Moderatorja Arban Osmani ka njoftuar në rjetet sociale ndarjen nga jeta të një personi shumë të shtrejnët për të. Në përmjet një postimi në Instagram, Arbana ka dhënë lajmin e trisht se gjyshja e saj është ndarë nga jeta. Moderatorja ka publikuar një foto me gjyshen dhe i ka prekur të gjithë me fjalët. Sa shpirt të kam, miru pafshi matje lartë, shkruan Arbana e cila ishte shumë e lidhur me gjyshen e saj.